Juli bashk me Mevlanin të dy së bashku. Çfarë ndodhi pas famës? Sigurisht që muajt e suksesshëm të famës duket se të gjithë ish konkurentët I kanë shijuar dhe madje për më tepër kanë korrur sukses dhe para. Kjo gjë... Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. I ka ndodhur dhe me Mevlanit, I cili më njëherë pas programit u bë shumë I famshëm në këngët e tij që publikon. Pasi dhe më herët Mevlani ishte këngëtar, por që këngët e tij nuk e njihte askush. Tashmë, më njëherë pas famës, lekët kanë qenë më të mira, gjendja financiare është rritur. Por pas muaj pas famës, Juli ka ironizuar me Mevlanin duke thënë që ditët e mira kanë mbaruar. Dhe nëse nuk diti mbash, atëherë do përfundosh në këtë postimin këtu poshtë. Kështu që, siç e shihni, Mevlani është në një lavazh dhe nëse ai nuk do ditë të mbajë famën që ka, mund të përfundojë në një punë si kjo, ose edhe më keq akoma.